Si të shpëtoni nga pickimi i mushkonjave dhe si të reduktoni kruarjet. Mushkonjat janë një ankth i verës për shumë njerëz. Ajo çfarë duhet të keni parasysh është se ju duhet të dezinfektoni menjëherë pjesën ku jeni pickuar nga mushkonja. Uthull molle. Me një copë pambuku aplikoni uthull molle në zonën ku jeni pickuar. Uthulla parandalon shfaqjen e infeksionit dhe redukton gjithashtu fryrjen e zonës. Akull. Në një napë hidhni disa kubikë akulli. Aplikojeni ato në zonën e pickuar dhe do t'ju reduktohet ënjtja. Limoni. Aplikoni lëng limoni në zonën e pickuar, ai do ta mbajë lëkurën tuaj të pastër dhe gjithashtu do të parandalojë infeksionet dhe do të reduktojë skuqjen. Hudhër. Priteni një hudhër në dy pjesë dhe lyeni zonën e pickuar. Hudhra është një nga antibiotikët më të fuqishëm dhe ka veti antibakteriale dhe antiinflamatore.